Temperaturat e larta të verës kanë kthyer zjarret në zonën e Korçës. Sipas shefit të sektorit të ndërhyrjes operacionale dhe shuarjes së zjarreve Alfred Kalemas, rastet e vatrave të zjarreve të evidentuara së fundmi ka qenë kryesisht në zonat fushore, si raste zjarrvënies të qëllimshme nga fermerët për djegjen e tokave bujqësore. Ai u drejton një thirrje këtyre banorëve që të tregohen të kujdesshëm pasi zjarret tashmë favorizohen edhe nga temperaturat e larta, duke u kthyer në një rrezik për qendrat e banuara. Temperaturat e larta që po kalon qarku i Korçës, kemi pasur disa shfaqje zjarresh dhe kryesisht këto kanë qenë në rrethinat si të qytetit bashkisë, po kështu edhe në njësitë administrative. Dhe kryesisht janë në barishte të korura dhe në njësitë administrative ka pasur. Kjo ndodh si rezultat i zjarrvënieve të vetë banorëve, që disponojnë që kanë në pronësi këto parcela. Ku ata mendojnë se mund ta djegin këthe, po harojnë se zjarri do kalon jashtë atij kontrollit dhe merr përmasa shumë të mëdha. Kemi pasur këtë rast në njësinë administrative Drenov, kemi pasur në njësinë administrative në Bulgares, pra në fshatit Çiflik, në aksin rrugor nacional Korç-Pogradec, po kështu edhe në rreth unazës qytetit. Kalema shton se përsa i përket zonave të mbrojtura, situata paraqitet e qetë. Ai thot se kanë pasur edhe një bashkëpunim të kënaqshëm me banorët e zonave për evidentimin e rasteve të rënies së zjarreve, por edhe me ndërmarrjen e shërbimeve publike, e cila ju ka ardhur në ndihmë në neutralizimin e vatrave të zjarreve. Në zonat e mbrojtura, me pyje, bëhet fjalë për pyllin Voskopoj, njësinë administrative në Vithkuq, po kështu edhe në Dardh, dhe në këto momente do nuk u kemi pasur raste shfaqje zjarresh. Shërbimi zjarfikës në Korç disponon 4 mjete në gjendje të mirë pune, të cilat mund të përshkojnë edhe terenet më të vështira malore në rastet e rënies së zjarreve. Ato kanë një kapacitet që varion nga 2000 deri në 8000 litër ujë.